Ndrosht, vla vjen me ta merr. Shka me bëm? Pali, mëjse, bëllë që i kemi jetë. Ta kondër, kur gjo? E zuja po, e mirë po, me pasyre, farveshet mirë. Familjen e mirë po. Ash zotën më të nëme, dhe të pas lypëtje dikosh që shton nga të nërkosh i ofër, mas kishton pak më ora. Dhe dhe i dhejke thonë që ati djoli për shamull vlau. Po, be vlau, i ka të najsi si ka thonë vlau. Po ka ne që aty bashkë pa vlave vlau. Fëllë mi që të nga të një, mi farë familje janë, farë shpije janë. Pa ja i shpije mire, move, një është të mirë, po... Pa shka, he, he, te... Me një halkë i kishë? Po, be halkë i kishë. Ve që të këqy... Këne, ba të cadre ka shku e ka mu. Alla, më duke, të e te ve që të këqy mi gjithë be halme. Se që i ka kur farë keqë, s'ka. O, sotja. Po isha Allah i ka fut mi gjallë një, se... Aj me fulla më një s'po për shkon për edhe na me nejtë e hanë një fja. E me pëlla për me ta. Su pas karonër me ma herë. Që të mi që? Pse moj vala për mi më kujtu. Po ta një fta dhe s'tu po që jam... Jam zonë krejt. Me fëtë me kitë në shkën kitë fta. E vesh një gjamë për. Për vlotemi. Po me vala i dalë me mush me ujë, shkujna mush me ujë. Kjetë jam një asha të kishka jone. Shkujna mu shmiuja dhe na shkujna ta e një fja me qatullën. He, moja s'pët përqena, bëllë mirë, valla. Në një thamë. O, nga muaj mëtër, nuk jam t'ja posë asë i nëltje, asë kur gjo. Valo i bre morë, u pasë konë boba, nona, gjo, nuk kishin kërë. Se kishin lënë që cërë korë, me ndullë që shto. Me thonë, hej, me morën që i këne posi të sotre që rritë e na pinë zvoglem. Po, ali, moj, ti në gjakë se ki. Mu marë të morë, është ku gjosa, pinë së fakë i lje. Haj. Te ve që të këqy të shka, së ti që falu nëse i të da është me këtë herë matë mije. Dole një, na kina qënë mirë me ta. Së kina posi në nëmë kërra, së një fjallë të ki që pisajna. A dhe kur vjen këtë së kina me posë. Që t'isha për fulja dhe në kur s'për ngërën kërkosh. Po fal me ve, valoj ki ngujt. Ani mutër, ani që e dhe në për t'ngaj, pe ja bojna që shto, po shkujna, pe pina një kofe. E me bo, e me mor, e me ndull në i sem. Mësuj bese pas e pos me ve. Ha, tajt bese dhe ti mutëram se nuk i tu di qka i tu ful. Ani. Pi qal me t'lani. Hajt, ka dalë. Po jita nuk o së dë njësër. Po anë mërë se ka dalë se se prona më halja o për përretë dhe të mini herë. Me ndu në i se në potish. Qa ka mu bo? A që ta është i pro me bo me morën Hanifën do të mi lëmë këtu se në të në tine do të mi janë njësë mi maru me i sam. Na i mindele. Hajt, hajt, Hanifën. Ka dalë njërë, petë. Këtë me rashkujnë. Më që anës të punë dhe fundit me krytë parën. Një e ta bëjnë Allah, ka da? A që jam një ku shkoj me mësë. Po, oj mëtër, mësë ka shku mëjtë e kryvëne? Jo, pe mëtër farë kryvëni, ka dojnë me mëgjë në delë në sabat, se o në knotën që atë e poshë. Së ka shku të kryvëni, jo. Të kryvëni na shkujna më shmi ujë, edhe shkujna në ina të anifja. Bëjnë Allah! Po, që rebe mëtër, se në... A këthash edhe njerë po tham që kur gjo kondra s'kam. Po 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 nga marak, o ne di ajo është shumë që i ke mire, tana t'i ko, o rritë që të të na. Po mës puna del me avun dorë me bërse.